Të shumët kanë qenë ata shoferë që këtë të hënë kanë patur të pamundur të kalonin drejt aeroportit në rrugën kryesore të autostradës. Kjo fillim jave shënoi nisjen e punimeve në segmentin Qafkashar-Rinas, ndaj kushdo që do të aksesojë aeroportin Nën Tereza do të duhet të kalojë nga ura e Vorës, të paktën për 20 ditët e ardhshme. Ne po bëjmë ndërhyrje rehabilituese në segmentin Qafkashar-Rinas-Ahmetaq. I gjithë trafiku do të kanalizohet drejt Rinasit nëpërmjet Vorës, nga Vora në Ahmetaq për të shkuar në Rinë. Pasi në të dy fazat e para, segmenti nga Qafkashari deri në Rinas do të jetë i bllokuar totalisht për qarkullimin e automjeteve nga të dy drejtimet. Por edhe pse hyrjet-daljet ishin bllokuar dhe ishin vendosur sinjalistik, shoferët nuk binden duke gjetur shtigje e duke vështirësuar punimet. Ne nuk mund të bëjmë dot mbyllje 100% duke bërë të po themi të pajetueshme ose të paaksesueshme për banorët ose për biznesin. Autoriteti rrugor shqiptar për të paktën një muaj do të kryej punime nga Qafkashari deri në dalje të rrugës së Rinasit që të lidh me rrugën drejt Fushkrujës. Ky segment rrugor ka një fluks të lartë mjetesh ditore, rreth 25.000 të tilla. Faza parë konsiston në aksin nga mbikalimi i Kasharit deri tek qendra tregtare ose tek Universiteti Epoka. Është segmenti i parë. Segmenti i dytë do të vijojë pas 10 ditës pas përfundimit të këtij aksit nga po themi Universiteti Epoka deri në rrotullimin e Rinasit. Dhe faza e tretë pastaj është nga rrotullimi i Rinasit deri në zonën e Ahmetaqit ose në degëzimin që lidh rrugën e Rinasit me aksin Vorë Fushkruj. Sipas të dhënave, janë rreth 1 milion euro kosto e punimeve që do të kryhen për një muaj gjatë këtij segmenti rrugor.